Durrësi ishte bashkia më e goditur nga tërmeti 26 nëntori 2019 në vend, por 4 vite më pas, shumë familje nuk janë kthyer ende në banesat e tyre. 2500 familje të konsideruara ende të pastre nuk kanë marrë prej muajsh bonusin e qiras, dërsa në bledhjen e fundit të këshillit bashkiak u deklarua se ende nuk ka një përgjigje nga Ministria e Financave, të cilës i është drejtuar bashkia për lëvrimin e fondit dhe për vazhdimin e programit të rindërtimit dhe njëkohësisht të kalimit dhe shpërndarjes së bonusit të qiras. Të premten e kaluar, në ambientit e bashkisë së Durrësit u hodh shorti publik për shpërndarjen e apartamenteve të një pallati të rindërtuar në lagje me numër 5 të qytetit bregdetar, banorët e të cilit vijojnë të jetojnë me qira, ndërsa qindra familje të tjera prej muajsh nuk marrin bonusin. Në këtë lagje u dëmtuan nga tërmeti 10 objekte banimi dhe një pjesë e mirë e tyre patën dëme të rënda dhe u kthyen të pabanueshme. Vetëm njëri prej tyre u rindërtua, ndërsa një tjetër në të njëjtën lagje është në proces riforcimi. Hedhja e shortit të fundit për pallatin e ndërtuar në rrugën Hysen Mysheta solli gëzime për shumë familje të këtij objekti, por nga ana tjetër edhe për pakënaqësi. Ende pas 4 vitesh nga tërmeti i nëntorit 2019, shumë objekte që u kthyen të papanueshme dergje në pritje të rikonstruksionit. Një pjesë e banorëve të tyre janë drejtuar prokurorisë së Durrësit dhe SPAK për vazhdimin e hetimeve mbi situatën dhe abuzimet e dyshuara.